Ju Edmond Azemi, para se me të adhuru, po të atë spigaj, Edmond Azemi në ka adhuru se cilit ka një ndres në në logën e Sigal Prishtinës. Edmond Azemi e një një gjithë është basketbolisti ndër të parë që ka arë me lujnë Kosovë, nga jashtë edhe u konë model i fuqis dhe i sportit në Kosovë, bashkë me lejtarët e tjerë, kanë tërgu shemëll, Edmond Azemi në kam edhe shok edhe mikë, edhe në ka gëzu me ka një ndres të Sigal Prishtinës. Falimderit Edmond! Edhe në faktikisht një shok që ka... Edhe në përshëndet nga zemra gjithë klubi basketbolistik si ka Prishtina. Edhe në konë fanse e grupit Prishtina. Mos i largoni këtu deri sa dalëm. Në 2019 një morë në gjithdo loj kjuven, për ndyshe fizika lujt e atër basket edhe jakë në vejtë në lojën e Prishtina, në morë me këshur lojën e juve. Edmond Azemi ka të vitë shumë. Edmond Azemi, ja? Për Edmond Azemi të personalisht e kim dresat, përse cilin të nënshkrume për i ti, Edmondin ti artan e dinë, sigurone që është një për basketbolistat parë që ka ardhë me forstu sportin Kosovë, si do mas basketbolin, bashkë me shumë lejtarët e tjerë. Se Gal Prishtina, ju duham, Edmond Azemi, shumë falimderit për këtë dhëratë. Edo, falimderit, edo. Kështë ola veç me fitore, Prishtina. Në ta veç. Apo në qënë i kongën e plisov. Rrugë, sy pa tremër, lisat po e, cinë, Prishtinën e dojna, deri sa desi. Pash, kështu, kështu nga më gënë, këtu, këtu. Këna fosë kështë një. Ndrasi mirë, bë njërat e mirë. Shumë, shumë, kemë kujtime në gjitha fushat e sportit me këtë emën, Prishtina. Se këllum ka një vëgër, shkësha me këshu Prishtinën në atë kohë në ishë Jugoslavi. Zotë e Ajre Bafës beson kërkush, po e besojnë gjenatat e vjetra që 51.000 shikus ju njim stadion të Prishtinës Fadil Vokri sot me shkallë. Qështu ka nejtë në kam, s'ka pas ullëse, thuti urdu stadioni. Unë im ka në aty, jë një herë, po 20 herë se këmi, për me dalë të stadionit, s'ke mujtë me dalë para një ore gjysë, dy herë.